Atëherë, si pasoj e ngricave që kanë qenë kohët e fundit, ka pas probleme furnizimi me ujë, jo vetëm tretë të ujësielësit, por edhe linjat e brendshme të banorve. Ndërmarja e ujësielësit ka qenë nga dishmëri në mënyrë që të bëjë shkryrën e gjitha linjave problematike. Konkretisht kanë qenë 6 linjat blokuara, 5 në depo nëmër 1 qytetit dhe 1 në depo nëmër 2. Është bërë mund zhbllokimi gjitha linjave në depos nëmër 1 dhe ka ngelur e blokuar vetëm linja në depo nëmër 2 qytetit e cila furnizon në zonën e Sorrilave. Zona e depos nëmër 1 furnizon kryesisht pjesën e Kodrës, që të përfshin lagjen nëmër 1, një pjesë lagjes 2 dhe lagjen 7 dhe 10. Momentalisht ato janë në funksion, problemi që ndron tek linjat që kanë ngrirë në pjesën e banorëve, domethënë linjat personale të banorëve, të cilat janë ngrira. Ne kërkojmë nga qytetarët që përsa i përket pjesës së tyre të marrin masa në mënyrë që të evitojnë rrjedhjet e panevojshme, për të mos bërë dhe pengesë për trafikun, gjithashtu dhe për të mos pasur konsumim të pajustifikueshëm të ujit pishëm. Ujë pallatim ka. Unë erdhëm për të mush për të pishë, s'kam lekë, nuk punoj. Ku do haj, ku do pijem, vetë dy të pa punë. Po ka ngrirë qesma këtu, si të thanë? Shë thotë, ka ngrirë, thotë roja. Shumë thotë roja, ka ngrirë. Unë të shëtë i kipë shpi. Pa u të pishëm qytetarët.